Politologu Ognjen Gogiç vlerësoi se ndërmjetësuesi kryesor europian në dialog Miroslav Lajçak u përposht në New York që të bindë Prishtinën, që ajo t'i kthehet dialogut me ndihmën e SBA-s, por se është e vështirë të pritet që kjo ofensivë diplomatike t'i japë ndonjë rezultat. Ai beson se takimet e shumta që pati javën e kaluar në marginat e asamblesë së përgjithshme të organizatës së kombeve të bashkuara nuk kishin për qëllim presione të reja ndaj Prishtinës zyrtare për të ndalur veprimet e njanshme, por ishin përpjekje për të rikthyer në dialog. Lajça kujtoi se para disa javësh ishte në Prishtinë, ku dhe dërgoi dy mesazhe të rëndësishme. E para se çështja e urrës kryesore në IBR nuk do të jetë temë dialogut, dhe e dyta se Serbia e tërhoqi letrën në të cilën ajo shprehur rezerva për marrëveshjen e Ohrit. Lajça këtë herë në SBA tha atë që Albin Kurti nuk dëshironte të dëgjonte, që është se marrëveshja e Ohrit duhet të zbatohet. Ai e bëri të ditur këtë në shoqërinë e Kasanov, që në fakt kishte për qëllim të tregonte se pas tij qëndronin amerikanët. Mirpo kjo nuk mjafton dhe nuk do të mjaftojë sepse Albin Kurti nuk dëshiron që marrëveshja të zbatohet, sepse zbatimi i marrëveshjes nënkupton formimin e Unionit të Komunave Serbe, për të cilën Albin Kurti nuk është i interesuar. Theksoi Gogiç dhe shtoi se emisari Lajçak nga ana tjetër nuk ka mekanizma që të bindë Serbinë të bëjë diçka. I pyetur se sa progres në normalizim është i mundur në një situatë të tillë, analisti Gogiç tha se zbatimi i marrëveshjes është për definicione kundërta e lëvizjeve të njanshme.